Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Ja ka votuar publiku për të larguar sonte nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. Të nominuarit e kësaj jave në Big Brother VIP janë Chiara Tito, Luizi, Dea dhe Michela. Por pak më parë është publikuar një sondazh në rrjetet sociale ku i ka dhënë mundësinë publikut për të votuar se kë prej personazheve të nominuar do të dëshironin të largohej nga shtëpia e Big Brother VIP Albania. Banore që mori përqindjen më të madhe të votave për të eliminuar është Dea Michel me plot 70%, e dyta ishte Michela me 23% të votave, Luizi me 4% dhe Chiara me 3%. Në sondazhet e shumta që janë publikuar në rrjetet sociale, gjithashtu rezulton se Dea Michel është më e votuara për t'u eliminuar nga gara. Gjithashtu dhe sondazhi në kanalin ton ka rezultuar po i njëjtë, ku Dea Michel ka marrë shumicën e votave për t'u eliminuar nga shtëpia, por mbetet për t'u parë nëse sondazhi do të përputhet me vendimin e produksionit apo jo.